Da, era în apatos, s-a ocat femur. Era în apatos. Fie e modra e bledajt. Pusim për qaj hapëm, për vaditu toka. Po. Vla i eshi i fejuar, i martuar? Jo, jo, beqar. Beqar. Po ai tjetëri? Edhe i beqar. Ku, kam dërbej me njeri tjetëri? Janë shok. Janë shok. Këtu janë që të dytë të fshatit? Po. Si e morët vesh lajme? Kishit këtu? Jo, mami njoftoj burin tim në patos edhe. Ju i patë kur dole nga pusit? Po. Kishin ditë që punonin aty? Jo, ta janë futu për të pastrua pusi. Ishi futu për të pastrua pusi, jo për të hapur. Jo, jo për të pastrua pusi. Sa me të i fillesh pusi? Nuk e di. Kishin punuar më parë në këtë gjë? Kam punuar. Me këtë punë mereshin për të ushqyer? Për të ushqyer, korin barë, punojnë ku këtu, ku atje. Beqar janë të dy? Po. Faleminderit.